Për shëndetje, mësimi i radhës titullohet Ke ora e, ke ore sono. E si trova në la pagina 40 del vostro libro. Që nga titulli kuptohet që sot do të flasim për orën. Do të mësojmë se si pyesim për orën dhe se si e tregojmë orën. Por, para se të bëjmë këtë, uh, duhet të bëjmë një rikujtes të numrave të pakten nga njëshi deri tek

19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Këto do të njëshë nëmërët nga njëshë dhe tek 30. djeta. Ndërko, tek pika një. E faqës 20 gjeni 10 numrat të shprehur me 10 Mba një mëndë si e kemi qojtur 20 40 pra 20 do t'ishte 40 45 është 25 ndërko që 50 është 50 6 është 60 7 është 70 8 është 80, 90, djetës, i themi novanta dhe 100, i themi 100. Bëni kujdes me 100, sepse ndryshen nga gjuar shqipe, nuk e përmëndim numrin tek një, për të thënë një 100, themi thjesht 100, pa numrin një për para. Ma di, e një të gjithë do të vlente edhe për numrin një mirë të cilit i themi mile. Mile, shikoni, për para nuk kemi një, nuk, nuk e themi një mi. Themi thjesht mile. Vashëm tani me orën. Në faqen 21 të librit, gjeni imajin e disa orëve, se si të tregojt ora në italisht, dhe shprejet bazë që janë për të pëtur për orën. Mënyra e parë se si ne pyesim për orën është ke ora e sa është ora? Kuptohet, nuk mund të bëhet një përkthim fjalë për fjalë i kësaj shprehje, por duke qenë se si gjua është një përshtatje, atëherë kjo shprehje përshtatet me shqipen sa është ora. Ndërkohë, që shprehja e dytë është ke ore sona, sa është ora. Pra, janë të dyja shprehje të cilat përkthehen në të njëjtën mënyrë. Shpreja që rekomandohet më së shumti të përdoret është pikërisht kjo. Ke ore sono. Sa është ora? Nëse do bëjmë një diferencë mes shprehjes së parë dhe të dytë, diferencën e bën vetëm folja, numri i foljes. Pra, në fjalinë e parë folja është përdorur në vetën e tretë numri njëjës, sa është ora, sikur se themi edhe në shqip, ndërkohë që në fjalinë e dytë Folja është përdoru në numërin shumës. Pra e marë fjallë për fjallë, kjo është për i do tishte sa janë orat, sa orat janë. Gjë që nuk mund t'a themi kurse si në Shqipë. Por ka një logjikë, Duke qënë se orat në është një numër, pra shprejet me anë të një numëri, përveç numërit një, numëri nga 2 dhe në 12, që na duhet për të shprehur orën, uh, paraqet numrin shumës në vetë vete, pra si 2, si 3, kështu me radhë, janë numrat të cilët paraqesin shumësin, për këtë arsye edhe dhe shpreja me formën e shumësit. Duke thënë, ke ore sono? E me gjitha të, nuk mungojnë rastet kur Ora jepet me folje në vetën e tret njëjës, si kurse është folja e. Pra, nëse në bëjt një pyetje, ke ora e, Ne mund të anisim dhënjen e përgjigjes sërish me foljen e, pra është, vetëm në këto tre raste. Në rastin kur ora është një fiks. Ju thash pak më parë që duke nisur nga numri 2 dhe deri tek 12-a, numrat paraqesin shumsin me përjashtim të njëshit. Njëshi paraqet numrin 1-s, pra vetë njëshi është Uh, përfajsus të vetemi i numrit një jes. Për këtë arsye, folje që përdoret për orën një, vetëm për orën një, është e. Pra e luna. Ora është një. Ndërko, foljen e e përdorim edhe me dy fjalët. Me të dhe me të Pra e me të opure e me të është mes ditë, ose është mesnat. Kur themi mesdit dhe mesnat, në nën kuptojmë gjithmonë orën 12, por kuptohet me të gjorno është mesdita, 12 e drekës, ndërko me të zanote është 12 e darkës. Pra këto janë tre rastet në të cilat ne përdorim foljen e. Dhe përsa i përket gjithë pjesës tjetër të orës, e japim në përmjet shprejes sono le. Pra ora është. Që do të thotë, nëse dikush nga bën përgjitin ke ore sono, gjithmonë monë do të anisim me sono le. Dhe për shtatë jam e mirë që i bëjt me gjuhën Shqipe, do të ishte ora është dhe do vazhdojmë të tregojmë të orën. Po si bëhet tregimi të i orës? Pra, si do ta bëjmë ne, si do ta tregojmë ne orën? Kuptohet që për të treguar orën duhet të nisemi nga disa shprehje të cilat janë në çdo gjuhë. Janë ato shprehje tipike, ëh, kur ora është për shembull 2 e 5, është parafjala e. Pa, kur themi 2 pa 5, e një çerek, e gjysmë e kështu me radhë. I nisim pak Ti shikojmë këto shprejjet në përmjet pikës 2 të faqa 21. Kur tham e luna, e përmëndëm që ora është një. Pra themi e luna e 10, pra ora është një e 10, opure e luna meno 10. Pra dy shprejjet e para, dy fjallet e para, që duam dhe që na ndihmojnë për të treguar orën, mbani mend janë fjalët e, të cila e cila në shqip është para e, pra 2 e 5, 3 e 5 e kështu me radhë dhe para fjala meno që në shqip do të thot pa. 2 pa 5, 3 pa 5 e kështu me radhë. Dhe më poshtë keni të dhënë të njëjtën të, të njëjtat shpreje, pra duke përdorur të njëjtat parafjalë, por kuptohet ndryshon ora. Për shembull, në rastin e dytë kemi e mezzogiorno e un quarto. E marr fjalë për fjalë, kjo do të ishte është mesdit e një çerek. Por tham, mesdit do të kuptojmë orën 12, pra është ora 12 e një çerek. Pra fjalë tjetër e re për ju është fjala un quarto, që do të thotë e një çerek. Un quarto e një qerek. Ose mund të thoshim e me të meno un quarto. Pra është dëmëdhjet pa një qerek. Kur themi e me e me do të thot është ora dëmëdhjet e natës, ha? është mes natë e gjysëm. E gjysëm. Por, mund të thoshim fjallën mezzo ose mezza, ndërko që mund të përdonim dhe numrin 30-30, pra ora është 12.30 ose është 12.30. Pra fjalë tjetër e re për juve që do ju duhet për orën është fjalla mezzo ose mezza, e gjysmë. E njëta të gjë do t'ishte dhe me shprejen sono le 4 e opure me no venti. Pra ora është 4 e 20, ose 20. Ora është katër pa njëzet. Sonu le 10, 12 e 5. Ora është 12 e 5. Opure, sono le 12 meno 5. Ora është 12 pa 5. Dhe fundi, sono le 20 e 30. Ora është 20 e 30. Pra mund të thoshim 8 e 30, 8 e 30 ose 20 e 30. Me gjithë atë, për të dhenë një shpjegim sa më të sakt në lidhje me orën, unë ka menduar që duke njësur nga ora 2, të tregojmë se si e japim orën minut pas minute. Filojmë. Atere, njësim me faktin që kur ora është 2 fix. Nëse ne në bojt një pytje, ke ore sono, pra do përdorim të shprehin sepse u tha shpreha që përdoret më së shumti është pikërisht kjo. Ke ore sono? Përgjigja nis gjithmonë me sono le. Pastaj vendosim numrin që tregon tregon orën, pra sono le due. Dhe në rastin ton duke qenë se ora është fix, fjala fix në italisht do të ishte in punto. In punto, pra sono le due in punto. Në rastin kur ora është 2 e 5, është shumë e thjeshtë, për fatin e mirë, ora në italisht i e pëtë si në gjunë shqipe. Pra, në fillim të regojët ora, pasaj vendoset parafjalla dhe së fundmi numri që të regonë minutat. Pra, nëse ora do t'ishte 2 e 5, do të thonim sono le 2 për të thon e tham që është e një ta fjallë dhe në Shqip dhe në Italisht. E, dhe pasaj, shprejhë minutat me antë të numërit 5 në këtë rast. Sono le due e 5. Pra ora është 2 e 5 minuta. Vazhdojmë. Kur ora është 2 e 10, si do të asoshim në Shqip? Mosaroni, e njësim gjithmon me sono le due e 10, pra ora është 2 e 10. Mi afton tani të vendosim vetëm numrat ose shprejet që mësuam. Për shembul, për të son 2 e një qere, si do të soshim sono le 2, ose do të soshim e 15, pra ora është 2 e 15, ose do të soni sono le 2 e un quarto, pra fjala 15 apo numri 15 mund të zvendësohet nga shprehja un quarto. Sono le 2 e 1/4. Mund të përdorni këtë doni. E njëjta gjë kur ora është 2:20. Mos haroni, e nisim gjithmonë me sono le 2 e 20. 20. Mjafton të përmundim numrat, numrat në fakt i rikujtuan pak më parë. Pra, ora është thjesht si kombinimi i numrave me parafjalët për katëse. E njëta gjë do të ndoste kër është 2 e 25. Pra sono le due e 25. Ora është 2 e 25. Kur ora është 2 e 30, ashtu si kur ishte 2 e një qere, kemi dy mundësi. Ose do të themi sono le 2 e 30, ose fjallën 30 apo numrin 30, e zanësojmë me fjallën medza, zonu le duhe e medza. Kujdes, kur ora kalon në anën e sajtë të majtë, para që përdorim nuk është më e, a? por është para pa, pra meno që përmëndëm pak më parë. Pra, ta një që ora ka shkuar 3 pa 25, si do të thoshim, pra kur ora është 3 pa 25 dhe sërish nga bëhet pyetja ke ore sono sa është ora përgjigja do të ishte sono le 3, meno meno 25 pra ora është 3 pa 25 sono le 3, meno 25 kur ora është 3 pa 20. Pra nuk kemi më pa 25, por kemi 3 pa 20. Përgjigja do të ishte sono, le, 3, meno, 20. Kur ora është 3 pa një çerek, sono, le, 3, meno, pa, si thoshim një çerek, e mbani mend? Un, quarto. Pra, ora është 3 pa një qerek. Sono le 3 meno un kuarto. Kur ora është kon 3 pa 10, mi afton, të ndryshëm si është numërin. Alora, ke ore sono? Sono le 3 meno 10. E njëta gjë kur ora shkon 3 pa 5. Sono le 3 meno 5. Dhe fundit, kur ora shkon 3 fix, ashtu si kur se tham kur ora shkon të 2 fix, do të kishim sono le 3 in punto. Në këtë mënyrë, mund të pyesim për orën dhe mund të përgjigjemi për orën në italisht. Kalojmë në diçka tjetër. Ato që tham nga ana teorike deri më tani, në faqen 41 të librit tuaj, e gjem në formë më praktike duke punuar ushtrimin 4. Formulate le domande e le risposte secondo il modello. Pra formuloni pyetjet dhe përgjigjet sipas shembullit. Shembullin e kemi te kvadrati i verdh. Scusi signora, che ore sono? Pra shpreje që unë ju thash përdoret më së shumë ti ke ore sono. Dhe nëse ora do të ishte 8:40, përgjigja do t'ishte sono le 9 meno 20. Pra ora është 9 pa 20, oppure sono le 8 e 40. Ora është 8:40. Në imazhin e parë Si me ndoni se do të formulojt pyetja? Pra si do të ndërtonim një pyetje, kur pyesim për orën, kemi një vajzë që po pyet një sotëri. Atere. Scusi signore, signore, fate attenzione, nel maschile usiamo la desinenza e in questo caso, pra, me signore, per gjeni në maskullore, fjala signore merr pikërisht mbaresën e për këtë gjini. Kë ore sono? Sa është ora? Dhe përgjigja që do t'i japi zotria, Nëse shini, ora është 9:20. Allora, possiamo dire sono le nove sono le nove e venti ora është nëndë e njëse. Në pamjën e dytë, kemi një zonë që mund tjetë sekretarja, ose mund tjenë dy punëtorë, ku zonjët për të zotërinë, duke i thënë, ke ore sono, sa është ora, dhe ora është 12 e 25. Kujdes, kemi disa mundësi përgjigjeje në këtë rast. Ajo më e thjeshta dhe më praktike do të ishte sono le dodici e 45. Thjesht e mërtojmë numrat, si që janë numrat. Por ama, fjallën 12, ne e përkëthujem edhe me dzo gjorno, sepse është 12 e drekës. Pra mund të thoshim, ndryshe, e me dzo gjorno, e me dzo gjorno, e 45. Pra është mesditë e 45. Ose ora është dhe një pa pa një çerek apo jo. Mund të thoshim e luna meno un quarto. Pra është një pa një çerek e luna meno un quarto. Pra për rastin në fjal kemi 3 mundësi përgjigje. Figura e tretë kur ora është 18 e një çerek, ë e 15 minuta. Dhe na bëhet pyetja. Kë orë sono? Sa është ora? Si do të ishte përgjigjja? Sono le 18 e 15. Një mundsi. Pra ora është 8 18 e 15 minuta. Por mund të thoshim 18 e një çerek, sono le 18 e un quarto e një çerek. Ose orës 18 ndryshe i themi ora 6. Atëherë do të thonim sono le 6 e un quarto. Pra ora është 6 e një çerek. Në rastin e fundit kemi një zonë që po pyet sërish një zotëri për orën kur ora shënon 20:30 dhe pyetja që zonja do t'i bënte zotërisë do të ishte Kë orë sono? Pra është e njëjta pyetje. Kë orë sono? Sa është ora? Dhe pastaj nëse duam të përdorim format e mirësjelljes, kuptohet mund të vendosim fjalë të tipit "Skuzi signore", ëh, më falni zotëri, "Skuzi signore". Kë orë sono? A më ajo që na intereson sot është pikërisht preja për orën dhe aty do fokusohemi. Dhe përgjigjja që zotëria do të jepte është sono le venti e trenta. Ora është një zeqë e tri Cila do t'i ishte mundësia tjetër për t'ju përgjigjur kësaj ore? Duke thënë një zeqë e gjysëm, pra tete gjysëm, ha? Sono le venti e mezza. Ose, fjallën venti, mund të zëndësonim nga fjalla nga numri tete, duke thënë tete e gjysëm, apo tete e 30 do të kishim sono le oto e 30 minuti. Kaq në lidhje me orën në italisht. Kalojmë një element tjetër që ka të bëjmë me leksikun, pra do të, do të marim fjalë të reja, ku tematika është i mezi di trasporto urbano. Mjetet e transportit urban. Këtë mësim e gjeni në faqen 22 të libri tuaj. Questa lezione si trova nella pagina 42 del vostro libro. Parliamo un po' su questo argomento, i mezzi di trasporto urbano, mietet e transportit ur urban. Cerchiamo di capire un po' il significato delle parole date, lo possiamo fare usando le foto oppure lo possiamo, lo possiamo fare tramite una semplice traduzione. Pra. Të marrim pa kuptimin e fjalëve të dhëna, të cilën mund ta marrim thjesht si një përkthim ose duke i lidhur me fotot, si të doni. autobus. Fate attenzione alla pronuncia. Boni, kujdes shqiptimin. Autobus. A? La Ha, l'accento cade sulla u. Autobusi. Dhe autobuzin, nëse e shikoni, e kemi pikërisht tek pamja e fundit. La autobus. Tram. Tram është tramvaj. Dhe si që shikoni, tramvajnë e gjeni të fotoja e parë. Fermata del autobus. Fermata del autobus është stacioni i autobusit. A, kjo do t'ishte numri tre. Fermata del autobus. Dhe njëshi ishte pamja që morën pak më parë. Pra, këtu është dyshi, treshi e kështë mëratë. Vaqen të fjallë e radhës. Fjallë tjetër, është stacione del metro. Stacioni i metros. Stacionin e metros e kemi pikërisht të imajë i dytë, pra fjale 4 të përkon me imajën e dytë. Linja del metro. Linja e metros. Si mendoni, kush është linja e metros? Po ta shikoni, kemi pamin këtu si për që të regonë uh, stacionet uh, në të cilat ndalon metroja. Pra linja del metro do të ishte pesa. Motorino Motorino është motori, ë uh, motorat e vegjël që përdorin kryesisht rin. Pra, motorin e kemi në imazhet imazhin e tret nga fundi pra këtu do të ishte gjashta dhe fundit, fjalla e fundit është bicikleta, pra bicikleta është bicikleta si në shqip dhe duke qartë i ku pareqitjen bicikletat. Pra këto të të ishin disa nga fjallët që kanë të bëjnë me mjetet e transportit por kuptoj që nuk janë vetëm këto, mjetet e transportit janë akoma më të shumë të në numër, për shembul si mjet transporti mund të thoshin fjallën aereo, a? avioni aereo uh, o pure il treno, për të cilin edhe kemi folur, pra trenin, uh, elikotero, la nave që është anija, e kështu me ratë. Por, le të themi në nivelin uh, aniku, i një uve, këto mjetë e transporti janë ndoshta më të përdoshmit dhe mjaftueshëm për nivelin ku jeni. Punojmë pak me ushtrimin dy. Lavorate në kopja, kosa pensate di kuesti mezi? sono ekologjici e veloci. Kompletate la tabela. Pra, punoni në, në të me njëri tjetrin, në rastin ton individualmente, dhe qëfar me ndoni për këto mjete? a janë ekologjik dhe të shpejt? Pra, përse cilin mjetë transporti në jepen dy e, karakteristika. A është apo jo ekologjik, ekologjik do të thotë që nuk e ndot ambientin, dhe a është apo jo i shpejt. Unë do të doja që këtë ushtrim të punonim në formën e ndërtimit të fjalive. Qëfar do të thotë? Përse cilin nga mjetet e transportit të dhëna, unë do të doja nga ju duke kryuar një fjali, duke përcaktuar një kostish dhe faktin nëse është ekologjik apo është i shpejt. Për shembu, marim fjallën makina. Për të thënë makina është ekologjike, Jo, makina nuk është ekologike. Po e shpejt? Po, makina është e shpejt. Atër, fjallia që do të ndërtoja do të ishte. Makina nuk është ekologjike, por është e shpejt. Si do të ndërtoni t'ju këtë fjalli? Pra, makina nuk është ekologjike, por është e, sh e shpejt. Allora, la fraze ke voj do vete krehare e proprio questa. La macchina non è ecologica ma è veloce. Esco in La macchina allora, la macchina non è ecologica, ecologica ma è... veloce. Dalojmë pak të këfjala ekologjika. E vini re, në këtë rast, fjala ekologjika ka marë në barisën A. Pse? Sepse nga A në gramatikore, ekologjika është një mbjemër, e unë adjetivo. Dhe në mbjemërat, kemi thonë, për shtaten në gjinit dhe në numër me emrin. Duke që nëse fjala makina është një emër në gjinin femërore numër njëjës, edhe fjala ekologjika do të ishte një mbiemër në gjinin femërore numër 1-ës. Për këtë arsye, mbarojnë me të njëjtën bares, në këtë rast. Pra la macchina non e ekologjika. Por kujdes me mbiemrin veloce. Mbiemri veloce, që do thotë e shpejt, hyn tek ai grup emrash, mbiemrash apo qoftë edhe për emrash, të cilët mbarojnë me e në numrin 1-ës, pra për të dyja gjinitë, dhe maskullore dhe femërore mbarojnë me e, dhe kur kalon në shumës, kjo mbares shëndërojt në i. Pra do të thonim, la makina non e ekologjika, ma e veloqe. Vajzdojmë me fjallën e dytë. Fjalla e dytë është autobuzi. Si është autobuzi? është ekologjik? No, direjdi no. Ma veloqe? Si, a bastanca veloqe. Pra, e njëta gjë do t'ishtë edhe me fjallën autobuz, vetëm kujdes, Fjala autobus është në gjinin ma pra do të kishim l'autobus, non e ekologiko, pra në këtë rast, mbaresa e në do të jetë pikërisht o, ma e veloqe, por është i shpejt. e tretë është fjala tram, il tram, tramvaj. Si do të thoshim për fjallën tram? Tramvaj është ekologik, por është i ngadalt. Pra, është ekologjik tramvaji sepse nuk e ndot ambientin, por ndërkohë është dhe nuk është i shpejt. Pra, fjalia që do të përdonim do të ishte il tram e ekologjiko. Il tram e ekologjiko. Ma non e veloce. Ma non e veloce, por nuk është i shpejt. Kujdes me fjalën veloçe. Tham që nuk ndryshon baresa e sepse përshtatet në të dy e gjinit, dhe femërore dhe mashkullore. La bicikleta. Si është bicikleta? Është ekologjike? Patjetër. Po e shpejt? Mm, non Jo, nuk do të thoja. Pra fjalia që do të ndërtonim do të ishte La bicikleta e ekologjika. La bicikleta È ecologica oh, fate attenzione finisce in a perché abbiamo a che fare con la parola bicicletta la bicicletta è ecologica ma non è veloce il motorino è ecologico no è veloce mm, direi abbastanza mi afftueciamo i spade allora il motorino è non è ecologico, allora il motorino non è ecologico, non cost ecologic, ma è veloce, por është i shpejt. E alla fine la metropolitana, metroja, si pasjush është ekologjike? Si, jo direi di si. E veloce? Pure. Pra është ekologjike? është dhe e shpejtë. La fraze që dobbiamo costruire sarebbe la metropolitana la metropolitana e ecologica finisce in a genere femminile ed e veloce dhe është e shpejtë. Duhet të ndalojmë te diçka e fundit, Nëse vini re, në këtë fjali unë kam përdoru lidzën ed. Deri më tani kemi mësuar që lidza që ne përdorim është lidza e dhe. Pra lidza dhe në italisht është e. Në këtë rast, lidza e transformohet në ed për arsye se kemi dy përplasje zanoresh dhe për më tepër është e njëta zanore. Pra, si regull unë të thoja la metropolitana e ekologjika e e veloce dhe është e shpejt dhe është e shpejt dhe që të, të shmangë për plasjen e dy eve duke thonë e e veloce në këtë rast lidza e shëqërojt nga shkronja dë duke u shndëruar në ed ju jep një, një, një shembu të thjeshtë si fare nëse do të kishim i e Ana. Ha? Unë dhe Ana. Duke qënë se eja është një zanore, pra eja e përdojrë lidhës është një zanore, dhe nga Ana tjetër, fjalla që e ndjek fillonsërisht me zanore, atëherë, në këtë rast, pas lidhës e, mund të, të shoqëroni, mund të vendosnim shkronjën dë, në mënyrë që të kemi një komunikim më elokument, më më të thjesht, më të, të letë. facile. Allora diremo io ed Anna, cioè è la stessa cosa. Questo sarebbe l'argomento che ha a che fare con i mezzi di trasporto urbano. Nella pagina 43 troviamo un altro argomento del quale già abbiamo parlato. Prano te libri tuoi, pacmo il tempo libero dei ragazzi italiani. Koha e lirë e të rinjve italian. Pra, shikojmë pak se si të rinjt italian e kalojnë kohën e tyre të lirë. Pra, ku shë janë veprimtarit që këta përdorin për të kaluar kohën e tyre të lirë. Kuali sonu le ativita ki i ragazzi italiani uzano o no, fanno në loro tempo libero. Pratikano, diciamo, në loro tempo libero. Leggiamo un po' questi mini brani che hanno a che fare proprio con questi passatempi di italiani. Lo sport piace e fa bene. Il calcio, la pallacanestro, la pallavolo, la ginnastica, ma anche la danza sono molto diffusi. Sporti percehete detto bon mire. Fa bene, do të thot të bën mirë, për kuant të riguar la salute, përsa uh, i përket shëndetit. Il calcio, është futboli. La palla canestro, e kemi përmëndur dhe e kaluar, është basketboli, pra është ajtopi nuk është, palla canestro. La palla volo, palla volo është volejboli. Dhe ka një logik kjo ndërtimi kësaj fjale, palla është topi, volë është në fluturim, pra topi në ajer, sepse ju e dini që gjatë lojës të volejboli, topi duhet të rinë në ajer. La gjimnastika është gjimnastika, por edhe kërcimi janë shumë të përhapur. Difuzo është mbimri i përhapur. Këto janë sportet të cilat italianët i përdorin për të kaluar kohën e tyre të lirë. Un altra attività, kja ke fare kon il tempo libero dei ragazzi italiani, e ascoltare la musica ascoltare musica, soprattutto quella italiana. Ma la musica è spesso un passatempo parallelo. Si può ascoltare in ogni momento. Të dëgjosh muzik. Si do mos atë italiane, soprattutto, fjallere për ju, si do mos, ose kryesisht atë italiane. Por, muzika është shpesh një argëtim paralel. Fjalën pasatempo me fjalën pasatempo u morëm dhe jeni kaluar ë e përshtasim duke thënë argëtim ose një kalim kohe. Paralel. Se notate la parola parallelo viene messa tra virgolette. Pra nëse shikoni fjala parallelo vendoset në thonjza. Çfarë do të thotë paralel? Do të thotë që ndërkohë që ne bëjmë muzikë, ne mund të bëjmë dhe një veprimtari tjetër, ha, prandaj quhet pasatempo paralelo, argëtim paralel. Ço e? Si po ascoltare in ogni momento. Pra mund të dëgjoj, të dëgjohet në çdo moment. L'altra attività è l'internet. Internet, navigare, chatare, bloggare e altro. Ma dove? A casa, negli internet point o con il cellulare pra interneti navigare të lundrosh në internet chatare të chatosh blogare të bësh pjesë një blogu e të tjera pra këto janë veprimtaritë që bëjmë kryesisht me, me anë të internetit në shtëpi do të si trova l'internet pra ku gjendet interneti a kaza pra në shtëpi në një internet point në pikat e internetit ose me celular Kujdes me fjalën point. Point nuk është fjalë italiane. Fjall, nëse do të përdonim një fjalë italia, italiane, vera e propria do të ishte nei punti di internet, ëh, në pikat e internetit. Por fjala internet point gati gati është ndërkomtarizuar sepse mund në çdo gjë të botës fjalën pik interneti në këtë mënyrë. Vazhdojmë. Veprimtaria tjetër. Leggere libri riviste per esempio Top Girl, Focus Junior, riviste sportive, eccetera, oppure fumetti. Te le zosh, cioè un'altra attività che si può fare nel tempo libero è leggere. Ma cosa? Libri, riviste, pra libra, rivista. Dhe uh, ndër rivista ti janë përmendur Top Girl, Focus Junior, riviste sportive eccetera, oppure fumetti. Lo sapete co che cosa sono i fumetti? Pra e dini se çfarë janë fumeti? Fumeti janë librat vizatimor, pra librat për fëmijë, të cilët shpesh herë ilustrohen me imazhe, ëh, ku janë personazhet që flasin, pra janë pikërisht këto imazhet që shoqërohen me me me, me fjalët e tyre. Gjokari koni video gjoki, në lesale gjoki, a kaza, në i punti internet, e Pra të luajmë me video lojra. Kjo është veprimtaria tjetër. Po ku? Në sallat e lojrave, pra sale xhoki do të thot sallat e lojrave, në shtëpi, në pikat e internetit. Vetëm po qua in che in questo caso viene usata la parola italiana vera e propria, punti internet. Cosa che non l'abbiamo visto in su, gjë që nuk e pam sipër. Mos i është përmendur internet point, ha? Në pikat e internetit. È la stessa cosa, se diciamo internet point oppure se diciamo punti internet è la stessa cosa. L'altra attività, l'ultima attività, stare con gli amici. A scuola, in piazza, al cinema, in pizzeria. Grazie al cellulare e ai messaggini poi è possibile stare sempre insieme. To qendrosh me miqst, n'school në sheshe, pjaca, pjaca është fjallere për ju, sheshe, në kinema, në pizzeri, e tjera, pra këto janë bëndet ku takohen kryesisht të, të rinjë. Falë celular dhe mesajëve është e mundur të qëndrojmë gjithmonë bashkë. Qoje il celulare, i mesajini, sono quasi quasi una komodita për i gjovane. Allora, questo sarebbe anche l'ultima parte della lezione con la quale chiudiamo le conoscenze prese sulla seconda unità. Pra kjo do të ishte pjesa e mësimit në të cilën mbyllim njohuritë që kemi marr në kapitullin e dytë. Për të parë se ku jemi me këto njohuri, pra sa kemi arritur të përvecojmë në kapitullin e dytë, do të doja të punonin pak me skeda di autovalutazione. Allora La scheda di autovalutazione si trova nella pagina 44 del vostro libro. Në faqen 24 gjeni një sket vetë vlerësimi, ku ju duhet të provoni një uri që keni marë në këtë kapitu për të provuar vetën, pra ku jeni me këto një uri. Il primo e il secondo esercizio anu la stessa rikesta. Pra ushtrimi parë dhe i dytë kanë të njëtën kërkes. Abinate le kolonë, pra litë dy kolonat. Dire Che giorno è? Të thuash çfarë dite është. Invitare, të ftosh, accettare un invito, ta pranosh një ftesë, chiedere l'indirizzo. Ta të kërkosh një adresë. Ndërkohë në kolonën tjetër kemi Kene dici, vieni anche tu? Si thua, a viene dhe ti? Oggi e venerdi, sot është e premte. Vengo i jo a kaza tua. Dove apiti? Vi unë në shtupin të ndë. Ku banon? E veramente una bella idea. Êshtë me të vërtet një ide e bukur. Si do të bëjt lidhe e këtyre kolonave? Atër, dire ke gjorno e të thua qëfar dite është, duhet të lidhet me pikën bë, o gjë e venerdi. Invitare, tëftosh, si e bëjmë neve njëftes? Duke thonë, Che ne dici, vieni anche tu? L'altra accettare un invito da per noi mi stesse. È veramente una bella idea. E alla fine chiedere l'indirizzo, tu col coi vengo io a casa tua dove abiti. Pra, në këtë mënyr, do të plëcoj ushtrimi i parë. Por pak në me ushtrimin e dytë, në të njëtë në Por, këtu kemi pyti e La domanda e la risposta. Kuale il tuo pasatempo preferito? Cila është apo argëtimi jot i preferuar apo kalimi koz, i kohës, pra si kalon ti kohën. Për kë nuk vjen i Përse nuk vjen me ne? Come sta signor Lentini? Si jeni zoti Lentini? Facciamo tardi? A che ora torniamo? A do të Në çfarë ore do të kthehemi? Facciamo tardi është shprehje, ndoshta nuk e kemi marrë deri tani, por ka kuptimin a do të vonohemi? a uh, kupton që uh, në rastin ton konkret është përdorur në veten e parshëmës, por folja fare mund të përdoret në çfarëdo lloj vete, për shembull nëse do të thosha faccio është, është un do të, të vonoj, pra io faccio tardi, un do të, të vonoj. E kështu me radhë. Përgjigjjet për këto ushtrim janë. Bene grazia lei. Mirë, faleminderit por ju, po ju. Pra, kur themi mirë faleminderit me kë do të lidhet? Kuptohet me pyetjen e tretë. Come sta signor Lentini? Prima di mezzanotte para mesnate. Atere, kjo përgjigje do t'ishte e përstashme për pëtjen. Facciamo tardi, a kjo ora torniamo? E no, grazie, devo studiare. Jo, falemin derit, duhet të studioj. Përgjigja, kjo përgjigje do t'ishte e duhra për pëtjen e dytë. Perke non vjeni konoj? E alla fine, certamente legge reqatare. Po sigurisht, të lecoj dhe të qatoj. Questo si lega con i passatempi. Pra kjo ka të bëjmë me argëtimet, me kalim kohën, me mënyrën se si kalim kohën. Pra quale il tuo passatempo preferito? L'esercizio numero 3 si trova un po' più in giù, pra ushtrimin 3 e që në pak më poshtë, E la richiesta sarebbe Inserite le parole date nelle colonna nella colonna giusta. Pra vendosini fjalët e dhëna në kolonën e duhur. Si trata di una colonna divisa in giorni, sport, sportet e mezzi di trasporto. mietet e transportit. Prendiamo la prima parola, sabato. Se diciamo sabato, sabato è un giorno? È un sport oppure è un mezzo di trasporto? È un giorno. Allora, nella prima casella mettiamo la parola sabato. Prate kutia e sabato. Autobus Dove che dovrà essere messa questa parola? Sui mezzi di trasporto. Autobus. Pallavolo, vi ricordate? Pallavolo è uno sport. Palla, volo, il basketbolli, prash një sport. Domenica. Është dila. Pra është një ditë, domenica. Venerdì. Che cosa è venerdì? Venerdì është dita e premte. Bicicletta. Dove dovrà essere messa? Nei mezzi di trasporto. Eh? Bicicletta. Metro. È un mezzo di trasporto. Osorisci i miei trasporti. Palla canestro. Palla canestro. Ish te basketball, cioè è un sport. Treno. La parola treno è un mezzo di trasporto. Merkoledi. Merkoledi është e mërkura, pra sërish një ditë jave. Gjimnastika. Vi rikordate? Gjimnastika e la parola gjimnastik në Shqip. E alla fine, la parola calcio. Calcio është futboli, cioè e uno sport. In, questo, in questa forma, compiliamo anche la tabella data nell'esercizio numero 3. Passiamo un po' nel esercizio numero 4 che sarebbe anche l'ultimo esercizio. Kaloj pak tek ushtrimin numer 4, që është dhe ushtrimi i fundit. Coza fanno? Osservate le immagini e completate il cruciverba. Pra çfarë po bëjnë? bët fjalë për personazhet në foto. Vzhgoni pamjet dhe plotësoni fjalë kryqin. Për të plotësuar këtë fjalë kryq, duhet të keni parasysh diçka përveç veprimit, sepse është një fjalë kryesore që duhet plotësuar me foljet, ë, përveç veprimit që do të përcaktoni çfarë lloj veprimi është do bëni pa kujdes me personin ose me personat që po e bëjnë këtë veprim. Pra nëse është thjesht një person që e bën veprimin, atëherë folja do të vendoset në veten e tretë njëjës. Ëh, dhe nëse është janë 2 apo më shumë persona, si që është në rastin e, e numrit 1 apo numrit 5, atërve primit do të vendosit në vetën e 3 shumës. Filoj? Horizontali janë pamjet a, a, ose fjalët që do të vendosit në mënyrën horizontale të fjallë kryshit. Në la prima imagine, ke koza guardiamo? Pra, qëfar shikojmë të këpamja e parë? Atërre në pamin e parë, Shikojnë Gjulian që është duke parë celularin. Si themi neve shikon, pra ajo shikon. Vi rikordate? Allora, il verbo usato in questo caso sarebbe guarda, shikon, ajo shikon. Tre shi orizontalisht, il numero tre orizontale. Che cosa fa Gjulia? Qërë po bon Gjulia? Gjulia. Gjulja po shkruan. Pra si i themi ne shkruan? Skrive. Allora, la parola usata sarebbe skrive. Pesa, orizontalisht, il numero 5, orizontale. Che cosa stanno facendo i ragazzi? Që farë janë duke bërë të rinjë? Ata po kërcejnë. Pra, loro, ballano. Ballano. Loro ballano. E alla fine, Dino. Che cosa sta facendo Dino? Certo, che boldino? Dino Dino può ha. Si femmine ha. Vi ricordate? Lui. Mangia. Lui. Mangia. Abbiamo finito con i verbi che do dovevano essere usati nel modo orizzontale e passiamo un po' con i verbi che dobbiamo usare nella colonna verticale nella parte verticale del crociverba nella prima foto notiamo Paolo e i ragazzi che stanno giocando allora come si dice in italiano luain giocano giocano fate attenzione come si scrive questa parola giocano giocano No, gio, eh, fate attenzione, giocano. Poi nella seconda immagine vediamo Paolo che sta dormendo. Mm? Siete in ship in, in, in Italia, scusate. Paolo fle. Lui dorme, dorme. Nella terza immagine è chiara. Chiara? Ke kosa sta facendo? Çfarë është duke bërë Kiara? Kiara po përshëndet. Si i themi ne përshëndet? Vi ricordate? Saluta. Lei saluta. E alla fine nella quarta immagine c'è il papà di Chiara, pratic pa mia quattro tus babà i Chiara. Ai po punon. Si i themi ne punon? Vi ricordate? La vo ra. Lui lavora. In questo modo uh, completiamo il cruciverba. E con questo cruciverba abbiamo finito anche per oggi. Io vi auguro di passare una buona giornata e ci vediamo nella prossima lezione. Ciao ciao.